Heshtja dhe mos reagimi I diplomacisë shqiptare ishte spuntoja e parë që diplomati dhe studiues I njohur shqiptar Shaban Murati shkroi dy libra të rëndësishëm: Vetvrasja diplomatike e Shqipërisë dhe e Kosovës dhe deti midis Shqipërisë dhe Greqisë. Del një projekt, del një marrëveshje hapur se fshehtë nga Serbia, nga Greqia, nga Rusia, nga Maqedonia, diplomacia jonë, flasëzyrat tona shtetërore duhet të jenë gjendje të japë përgjigje për fatin keq që mungon. Pra kjo ka qenë nxitja ime kryesore si diplomat dhe si analist I politikës jashtë me prej 50 vjetësh që të ulëm të shkruaj. Në zemër të veprës së tij është çështja shqiptare, e cila karakterizohet nga dy defekte të mëdha. E para patriotizmin tonë ne e kemi krahinor. Pse? Shumë lehtë konstatohet. Kë akademik, profesor me titull e me spaleta, që janë nga një zonë, nuk shkruajnë kurrë për mbrojtjen e interesave shqiptare, çështje shqiptare me Greqinë. Defekti tjetër I madh, e kemi patriotizmin partiak. Se për mua për shembull ishte papranueshme që një emra të shquar të botës akademike u bashkuan me shkëmbimin e territorëve në Kosovë. Me disë Kosovës Serbisë, që për mua ishte skandaloze. Libri Vetvrasja diplomatike e Shqipërisë dhe e Kosovës trajton marrëdhënie dypalshe Shqipëri-Kosovë në tre vitet e fundit, si dhe raportet e tyre me Serbinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Autori thekson se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë në pikën e tyre më të ulët, sepse diplomacia e dy vendeve ka ecur në rrugë të gabuar. Në 2008-2009 patin avantazhin fantastik të bëhej dominues në Ballkan. Pse? Kosova mori pavarësinë dhe u bë shteti dy shqiptar. Shqipëria hyri në NATO dhe në gjithë me shpresonin, dhe unë e kam shkruar tek libri im çështje shqiptare pas pavarësisë Kosovës të bëheshim faktori kryesor në Ballkan. Nuk ndodhi ashtu. Shifni gjendjen sot me qesh për të qartë. Dhe neve që jemi dy shtete shqiptare, I vim rrotull se mbrapa atyre që ne kanë, si thua, kafshuar gjithë jetën. Prandaj, unë jam përpjekur me këto dy libra të mi, të ndërsoj gjithë problematikën në cilë kanë shmbajtur e heshtur ose nëndeshme nga diplomacia dhe zyrat shtetërore. Deti midis Shqipërisë dhe Greqisë, një libër busull për diplomacinë e detit, që sipas ti, duhet të ishte kapitulli mbyllur, që në marrëveshjen 1926-ës. E njëjtë gjë për çështjen me Greqinë. Në 2009, njerëz nga bota akademike mbanin qendrimin e drejtë që kufit e Shqipërisë, detajet doksor janë përcaktuar. Është akti I dytë më I madh që quajon pas pavarësisë, është akti I fuqive të mëdha, I 30 korrikut 1926, I firmosur nga fuqitë të mëdha, I firmosur edhe nga qeveria e Jugosllavisë dhe nga qeveria e Greqisë me firma të ministrave të jashtëm për delimitimin përfundimtar të kufive të Shqipërisë me Jugosllavinë dhe me Greqinë. Në 2009 luajtini në marrëveshje midis Shqipërisë dhe Greqisë e vënë në diskutim këtë. Një pjesë e botës akademike, të asaj kohë që nuk e pranoi marrëveshjen 2009, e mbrojtë qëndrimin drejt. 2018 në pokta njerëz dolën pse se ndryshoi qëndrimin qeveria e tyre ose partia e tyre dhe dolën me qëndrimin që nuk ka kufi midis Shqipërisë dhe Greqisë. Në prezantimin e dy librave morën pjesë ambasadorë studiues të diplomacisë, miq dhe të afërm të autorit. Lajmi më I shpejtë në celularin tënd.